Përshëndetje nxënës. Sot do të mësoni se si pikturohet me fluska sapuni. Piktura me fluska sapuni është një aktivitet klasik për ju fëmijë. Është aktivitet i lehtë dhe rezultatet janë të mahnitshme të lloj-llojshme, po mund të themi që është pak a shumë dhe si loj për ju. Në këtë slide shohim edhe tri foto po të kësaj teknike të realizuar në fletë. Shohim edhe një bashkëmoshatare të juaj duke realizuar këtë lloj pune. Çka duhet të keni kujdes kur ta punoni këtë detyrë ose kur ushtroni të punoni këtë mënyrë? Duhet të keni kujdes që të vendosni gazeta përfundit që të mos ndodheni vendi ku jeni të punoni. Për arsye se është pak e paparashikueshme ku do të bjerë fluska apo ku do ta vendosni. Vazhdojmë slajdin tjetër dhe shohim disa mënyra se si pikturohet me fluska sapuni. Në një en, vendosim pipetën plastike, po, ku më herët në këtë en e kemi mbushur me ujë, detergjent dhe ngjyrë të lëngshme. E përzim mirë me pipetë. Pastaj, në përmjet pipetës e frym brenda, desa të kryon fluskat e mjaftueshme. Pastaj vendosim butësish fletën bitë, bikavanos, dhe ja ku kryon fluskat dhe si kryon e shenë rezultatin. Këtë mënyrë mund të apunoni shumë herë, varësisht çka do të realizoni, po dhe me ngjyra të ndryshme. Metoda e dytë. Më herët e kemi përgatitur të thotë lëngun, siç e cekëm edhe më herët, përzim mirë me pipetë, edhe frym në përmjet saj. Ku e kemi këto njëjtë si kur shembullin e parë, pasi që të kryon fluskat e mjaftueshme, e marim me një lukë të plastikës, butësisht i marim fluskat dhe i vendosim mbi një fletë dhe ja rezultati. Shembulli tjetër apo mënyra tjetër e pikturimit me fluska sapuni është që me lëngun që kemi krijuar vendosim pajisjen për krijimin e fluskave, vendosim brenda. Pastaj përmi një fletë e frym nëpërmjet saj dhe krijon variacione të ndryshme të fluskave. Mënyra e katërt, i bashkojmë pipetat e plastikës dhe i vendosim brenda enës me ngjyrë detergjent dhe frym përmi letër, duke krijuar shumë lloj shmëri të fluskave mbi të. Që një punim të del më i kompletuar dhe më i bukur, mund të shfrytëzojmë fluskat e sapunit të jenë si prapavija, po ndihmës, po plotësimi i atij punimi. Ja ku kemi shembuj të në këtë fletë. Kemi shembullin lartë, ku prapavija e drurit janë fluskat për sapunit në ngjyra të ndryshme. E vrenin si ka zbukuru dhe i ka dhënë gjallëri punimit. Kurse shembullin e dytë, fundi i detit është pikturuar në përmjet fluskave të sapunit. Ngjyrës e kaltërt dhe okerit. E shini? Pasi që është tha mirë, ka fillu pjesa tjetër e pikturimit, dhe në algat, peshit, e kështu me radhë. Ja këtu e kemi prap fundin e detit, ku personi cili ka pikturu këtë punim, së pari ka pikturuar, do thot, me fluskat e kaltërta, dhe pas e ka vazhduar me fluskat e përpurta, verdha, pasi që është tha, komplet punimi, ka fillu dhe ka dekoru pjesë ku janë fluskat e përpurta, dhe në ka vazhdu, ka dekoru format e peshkut dhe këto tjerat, po dhe algat dhe pjesë tjera që i takojnë fundit, janë pjesë fakt të fundit të detit. Në këtë slajd kemi shembuj të ndryshëm të kryuar me fluskat të sapunit, së të mos të luleve e shini, për mënyrat të ndryshme. Këtu i kemi me shablona, duke para se të fillon nxënësi apo kushdo qofta pikturoj këtë punim, së pari duhet i vendosim format të ndryshme, të gjesim përmi fletë, të vendosim, mund t'jenë zemra apo çfarë do lloj forme, dhe pastaj të vazhdoj puna me fluskat e sapunit përmi të, duke të frym përmi fletë. Pasi që thahet fleta, i minjanojmë shablonat dhe na del kjo pamje që e shohim. Kurse këtu i kemi dhe në fluska sapunit janë realizuar këto lule, do të kemi vazo me lule, lulet në kopsht dhe një shport me lule. Normal, së pari punon fluskat
Edhe pasi që thonë mirë, pas të e vazhdojmë puna tjetër, e gjetheve, vazove, edhe dekoreve, shtesa po shportës. Materialit e cilat ju nevojitën për pikturimin me fluska sapuni, du të keni një enë, du të keni një gjyra të lëngshme, tempera ose guash, detergent për enë, ujtë të desiluar, apo ujtë të vluar dhe të ftohur, pipet plastike dhe letër të trash. Një gjë du të keni kujdes, këtë recetë du të pregaditni më herët, a leni të qëndroj një dit apo një gjysë më dite dhe pasaj të filloni të pikturoni. Vazhdojmë në slajdin tjetër, do dhëtë më poshtë keni edhe disa linqe ku ju të rëgojnë ma detalesh se si punot me fluska sapuni. Vazo pre balte të dekoruar me ngjyra. Dhe kjo është një aktivitet mjafti këndshëm për ju fëmi, ku mund të merë një vazo që i keni në shtëpi dhe t'i dekoroni, t'i zbukuroni ato, t'i dizajnoni me dizajnet që ju i preferoni, me ngjyra, për shembull akril, mund t'jen ato ngjyrat lak që të cilën i përdor nanët e juaj për t'i lyrë thonjët, dhe mund t'jetë edhe ngjyrat të cilat janë posaçme dhe specifike për vazo apo për keramik apo për porcelan. Vazhdojmë dhe i shohim disa shembuj të ndryshëm se si kanë pikturuar njerëzit apo fëmijët dizajne të ndryshme. E shihni, do të thotë kemi karaktere, kemi forma gjeometrike, lule, varësisht prej dëshirës edhe prej shijes së personit. Punë të mbarë e miru pafshim.